Miqtë të Publial, përshëndetje, jemi këtu për t'ju njohur me parashikimin e 12 qenjave zodiakale vetëm në Publialp. 4 dhjetor 2022, qëndroni me ne. Për t'u njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, ju ftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publialp duke bërë subscribe. Dashi, të qenurit i apasionuar pas jetës ju çon nga turma, në fakt kur nuk i vendosni status quo-n çdo gjëje. Nëse keni një punë të jashtëzakonshme dhe një partner të mrekullueshëm, do ta keni gjithçka më të lehtë. Demi, jeni të njohur për sjelljen e qetë. Njerëzit i gëzohen socialitetit dhe shoqërisë suaj sepse jeni i këndshëm dhe në situatat më stresuese. Nëse jeni vetëm, do të tërhiqni vëmendjen e një personi i cili merr forcë nga gatishmëria juaj. Bashk do të krijoni një çift të mrekullueshëm. Binjakët, përmirësimi i dietës suaj do të rrisë energjinë. Shmangni ushqimet, të cilat mund të jenë dhe fast food, sepse kohët e fundit keni rregulluar dhe dietën ushqimore. Shëndeti juaj ka për t'ju falendëruar më vonë. Pini shumë ujë, qëndroni të hidratuar sepse ka për të larguar toksinat nga trupi. Gaforja, njerëzit janë shumë pozitiv ndaj punës suaj. Nëse dikush kërkon që t'ju intervistoj apo në një reviste dhe në një media tjetër, duhet të pranoni. Do të jetë kënaqësi të flisni në procesin tuaj kreativ. Do të vi shansi që të zgjeroni njohurit tuaja dhe nëse ju vjen një ofertë e mirë do të udhëtoni në përbot, mos e humbisni. Tani për tani është tepër e domosdoshme të qëndroni pranë familjes. Luani, do të jetë e nevojshme që t'i kushtoni vetes kujdes të veçantë apo dhe një të afërmit në dashuri. Mos u shqetësoni për përgjegjësitë profesionale dhe jepini vetes tuaj, jetën tuaj personale pjesën më të madhe të vëmendjes. Virgjëresha, sa herë mësoni diçka të re, jeta sjell tek ju akoma dhe më të mira. Perspektivat tuaja profesionale ose destinacionet kreative mund të jenë gati për të marrë një drejtim të ri. Një partneritet i ngushtë rritet besimin tuaj. Kur ndjeni se frika apo ju konsumon, dëgjoni gjysmën tuaj. Peshorja, nëse dikush ju akuzon nëse jeni ekstravagant, jepini një buzë qeshje. Kur mos kërkoni falje për atë që ju jeni. Në fakt, kjo ka për të hapur dhe rrugët për një punë të mrekullueshme, ndaj aplikoni për të sa më shpejt. Në fakt, jo vetëm që do të ndiheni të kënaqur me veten dhe me punën tuaj, por do të jeni edhe në një lidhje të ngushtë me kolegët. Akrepi, karizma e fuqishme që ju karakterizon po ju kthe në një magnet në dashuri. Nëse jeni vetëm, do të takoni dikë të veçantë me të cilin do të keni tërheqje shpirtërore dhe spirituale. Hapuni derën admiruesve sepse është kënaqësi që t'ju dëshirojnë. Shigjetari, shpenzimi i kohës me kafshët tuaja do t'jetë diçka e vlefshme. Nëse nuk keni kafsh, mendoni ta adoptoni një. Do t'i gëzojni kujdesit ndaj krijesës që po mbani në shtëpi. Bricjapi, do t'i jetë kënaqësi më vete e koha e shpenzuar me miqtë. Rreth juaj social shoqëror përbëhet nga njerëz që synojnë realizimin e ëndrave të tyre, duke e bashkuar forcat bëhet e mundur të udhëheqësh një jetë plot me punë, kuptim plot dhe kënaqësi shpirtërore. Ujori, suksesi i karierës tuaj ju jep një ashensor për të ngjitur. Ju pëlqen të menaxhoni një ekip të talentuar. Disa anëtarë të grupit kanë nevojë për inkurajim. Duke vlerësuar kontributin e tyre, ata kanë për të punuar dhe më shumë, duke u bërë përshtypje. Peshqit, të shpenzoni kohë me dikë që ju bën që të qeshni, do të jetë mjaft terapeutike për ju. Nëse përqendroheni në mendimet pozitive, të tilla do të jenë dhe ato që mund t'ju ndodhin. Imagjinoni veten duke shijuar dëshirën që ju do zemra. Parashikoni se si mund të jetë gjitha kjo. Faleminderit që na ndoqët, për më tepër qëndroni në Publialp.